edhe mami kishte sens humori. Goxha, me mënyrën se si shkruante. Kam psuar, kam marr nga unë. Faleminderit, çfarë ke prisja faktikisht se mami im nuk para kam fol kur për familjen tim ose s'pari ka bërë publik familjen time sepse duke ditë se ndoshta ngajherë këto edhe transformohen këto kur shumë informacione për familjen si kam dhënë kur dhe nuk e prisja që mami faktikisht të shkruaj ti një letër të bukur, ndoshta preferoj që ne imazhin e mamas tënde të kemi atë që ti krijon në TikTok edhe të vazhdojmë të qeshim me atë. Po, mami, por që kishte shumë rak të theksonte që nuk jam aq e egër sa më përshkruan jo, të jona në videot e saj. Jam më e mirë. Po e them këtu, domethënë mami im nuk është aq e egër sa duket, është edhe më keq se ai po lënë se çka dal duke shkruar. Le ta shih. Se ka mami im veçon nga shumë mama të tjera, ndoshta të gjithë të zonjë të, po mami im ka një shënjestër kur ta gjuna të shapën. Mos. Domethënë të kap shumë ping edhe kudo që ti je ti. Të kap. Atje ke kamera. Kështu që bravo mami. Po mirë, mami më thoshte që është kjo autoriteti nga një herë dhe kjo disiplina që ata kanë pasur, edhe prindrit shqiptarë në fakt e kanë gjithmonë, që i bën fëmijët të rriten mirë, pavarësisht se... Jo, mirë, bërë qafë, është mirë e mirë. Jemi, sa herë që nga njëri dorë në një kështu, se po një po me trahë, ja, mirë. Jo, na, TikTokun tënde, je përpjekur ta monetizosh, sepse më thonë tani që kush ka shumë djegës në TikTok, ka mundësi edhe fitimi. Unë kam, pa tjetër që unë kam po direkt, të ja ka vlejtur? Në fillim po, tani ndoshta jo, sepse unë penalizova 2-3 nga TikToku, sepse më raportonin videot, edhe më mbyllën shumë herë faqen e TikTokut. Vërtet. Imagjinoje ti domethënë del një aty shala balal nuk kemi dalun, se çfarë them unë aty raport. Po çfarë raportonin? Nuk dihet sepse TikToku fatkeqësisht në Itali nuk ka një staf të mirëfillt që ti, domethënë ti thjesht shkruan me një robot, edhe un kurs ka marr shpjegim, po besoj që nga raportet e shumë të njerëzve, mjafton që të marrë një atë një ose dy persona aty, të vënë domethënë gjithë me raport edhe nga ajo pastaj unë penalizoj, jam akoma domethënë listë kuqe, akoma s'jam bërë zezë. Të ditëshme që sepse si mas TikTokut unë thyrë regulorën, se ku e thyrë regulorën unë, do me dhe nuk e di. Që në TikTok qëfar nuk ka, gjyra që asë i imaginon do të... Exakt, ato dalin bëj live e shajnë e kërcenohen e bëj, jo, nuk i lëvi, dal unë, jam personajë rezik, shumë. Shumë e që dishme, po janë robot, janë thjesht robot edhe ndoshta vazhë si janë algoritma po, ndoshta... të nërtuar edhe... Ose ndoshta një fjallë e te për të ime, a fakti që kam shumë djekës, ndoshta mund t'influencoj për keq, ose nuk e di, ndoshta edhe nga kjo... Kushe di si janë algoritmat ndoshta të ndërtuar. Po jam e bindur që është e përkohshme kjo sepse ë. Unë hap tjetër mi, ato mbyllun hap, ato mbyllun. Edhe ndjekësit do vazhdojnë të dëgjojnë. Nga pas se Jonën e pëlqejnë shumë, e ndjekin shumë dhe jam e sigurt që Nuri do të vazhdojë të shtohet. Je në Tiranë për një ngjarje të rëndësishme gjithashtu tjetër në jetën tënde tani? Jam në Tiranë për të kuptuar për atë që folëm deri tani për pasionin tim. Ka një plan konkret? Konkret ndoshta jo, po ide kam shumë, thjesht duhet të kuptoj deri ku janë të realizueshme, sa lek do na japë, të më thashë çdo gjë të. Sigurisht. Tash si zdoroj me patjetër. Edhe nëse këtë ide që un kam realizohen, pse jo? Pra ideja është që ka ke oferta dhe propozime për të punuar në Shqipëri. Unë jam tratativ, për të fol në bisedë. Shpresoj që do arri diku. Ta shikojmë, sa të mësojmë me çikën dhe me këtë, se unë dje ka marrë dhe unë du të bëjë shumë gjona për jerë, dhe tani jam trollosi çik shu dhe nuk i di se çfarë mendoj për para ose se si, po shpresoj që do të shkoj mirë. Nëse do më hapen dyert, pse jo, është do doja të realizoja këtë pjesë, qoftë edhe për një sezon, qoftë edhe për një muaj, qoftë edhe për një vit, nuk e di. Po kisha hyrë pjesë kënd, do të thonë mirë, është me çefi kemi. Unë jam e sigurt që ti do përfaqësoj një karakter që mungon, që ende s'është bërë sepse je ti është origjinale jotja. Kështu që uroj që të krijohet kjo mundësi edhe ne të kemi edhe në skenë edhe në ekranin e televizorit apo ndoshta në një të ardhme dhe në ekranin e kinemasën në një komedi të bukur. Pse jo? Duroj shumë suksese. Faleminderit shumë, faleminderit shumë që ishe këtu. Se kënaqësi e veçantë të pata, ishim shumë kurioz të njihnim. Jona Avrionin e keni në TikTok për ta ndjekur dhe për tu argëtuar, për tu kënaqur dhe për të shijuar humorin e saj në rrjetet sociale. Faleminderit shumë që ishe dhe faleminderit shumë. Sukses më të mirë.